Gjykata e Elbasanit mbajti në qytet të arrestuarin e tretë për vrasjen e biznesmenit Edmond Hyka ose Mondi Mëhalla siç njihet ndryshe të dielën e kaluar, ndërsa ekzekutori 43 vjeçarit mbetet ende i lirë në Arati. Tokat e zeza konfirmuan masën arrest në burg për Nevzat Spau, 29 vjeç nga Prenjasi, i vënë në pranga si bashkëpunëtor në krim dhe që po përballet me akuzën e vrasjes me paramendim, me kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. Te njëjtën në qeli u la dhe ish ortaku i biznesmenit 43 vjeçar Gjino Ago dhe Kujtim Pisha, roja e karburantit Xhaxhi Oil, pranë të cilit u shënua krimi. 32 vjeçari Ago akuzohet për vrasje me paramendim dhe armbajtje pa leje, ndërsa roja akuzohet për moskallëzim krimi. Ekzekutori i dyshuar 43 vjeçari që u fsheh pas kapuçit që mbante në kokë në momentin e vrasjes, besohet se ka dalë nga Shqipëria drejt Maqedonisë së Veriut dhe nuk përjashtohet mundësia që ai të jetë shtetasi huaj i paguar për këtë krim. Ndërkaq, Marcelo Arani dhe Armando Cola mbeten në kërkim, të dyshuar se janë përfshirë të drejt për drejt në ekzekutimin e biznesmenit sapo kishte dalë nga zyra pranë karburantit. Ai u qellua në kokë me 2 plumba pistolet, çka i shkaktoi vdekjen e menjëhershme. Dyshimet e grupit hetimor sugjerojnë se vrasja e Mondi Mëhallës mund të lidhet me konfliktet e kohëve të fundit me Gjino Agon për ndarjen e fitimeve në bizneset e përbashkëta, por nuk përjashtohet as pista të tjera.